Vet du vad, nu är prokuroren rit på korsen som du har skjuts med pushtes ekstreme brenda salës u kuvendit ku janë hedhur të muesa. Mbyllet votimi 6-9 vota pro, 2 kundër, 2 abstenim. Për emërimin e një anëtari të bordit autoritetit mbi kryerjes financiare. Në mbështetje të nderit jashtë ligjit. Zoti Balla, çfarë kishin? Socialiste kërkoj që votimet e tjera të shtyhen për seancën pas seancës. Nuk shtyhet votimi për seancën pas seancës për autoritetin e mbikëqyrjes financiare, edhe për Komisionin e Punëve Publike. Mos flisni më rehomën të... Për të gjitha votimet e tjera, zoti Balla. Atëre, zoti Balla, edhe njerë për cilin e kishtë të shtuat vendimi, për cilin si e gati. Edhe njerë, zoti Balla. Të gjitha votimet e tjera shtuem për seancën pasardhëse. Atëre, 20 minuta pushim, të thirret kandidatja për të bërë vendimin. Po sik njerë të bërë vendimin. Të thirret zonja Marku për të bërë vendimin.